Nisë sonte në mbrëmje festivalin ndërkombëtar i filmit me metrazh të shkurtër. Janë 40 filma artistik, dokumentar dhe filma të animuar nga 27 vende të botës që marrin pjesë në këtë event. Organizatorët i kanë ndarë filmat në tre kategori, atë të filmit ndërkombëtar, studentor dhe kombëtar. Kjo është era e parë që një festival i tillë organizohet në Korçë. Në fillim kanë qenë mbi 700 filma që kanë ardhur dhe më pas janë selektuar 40 filma. John Milley është një nga, pa ishte fotograf me i famë barë kombëtare, ndërkombëtare. Dhe imazhin e këtë viti ne kemi për vitin që ju do shikoni është pikërisht në stilin e fotografisë të stroboskopike të John Milley. Juria përbëhet nga tre antarë të cilët vinë nga Polonia, Bullgaria dhe Rumania e në fund do të ndajnë 7 çmime. Në natën e parë publiku do të ketë mundësinë të ndjek dokumentarin Dritë që sjell jetën e fotografit të njohur shqiptaro-amerikan John Milley. Filmat do të shfaqen në Teatrin e Korçës si dhe në pazarin e vjetër të qytetit, ndërsa festivali do të vijojë për një javë.